Sa përket për çfarë studiojnë në Prague College, tani për momentin unë po studioj një bachelor kompjuterike. Vendosa të studioj në këtë kolegj për shkak se dëshiroja një diplomë britanike, por me një kosto paksa më të ulët, dhe ky kolegj më ofronte këtë, duke mbajtur po të njëjtën standarde të mësimdhënies të anglezëve. Mësimdhënia, facilitetet si edhe klasat të cilat studion, të gjitha ti fillojmë një nga një, për shembull për mësimdhënien është goxha e përfshirë. Ke opsionin që të angazhohesh goxha me mësuesin, mësuesi po njëllon me studentin. Klasat të cilat janë paksa më të vogla e lejojnë këtë edhe në një nivel paksa më të lartë, pasi të vjen rada shumë shpesh të pyesësh, të flasësh, të angazhohesh me mësuesin, si edhe materialit të cilin studion është goxha kontemporan, edhe të shumë i dobishëm për të ardhme në pushën e punës. Am ka lejuar të studimi këtu që të përparoj aftësitë mia, kjo pa tjetër që ka ndodhur. Të gjitha klasat siç e përmendat më parë me lejojnë që të përparsoj aftësitë e mia në këtë fushë studimi, si edhe do të më jem të gjitha të dobishme në të ardhmen e punë. Prandaj po. Të them të drejtën, të studiosh në një vend të huaj gjithmonë të vjen me disa pengesa të ndryshme, nga njëra nuk e familjen ose miqësinë që mund të kesh patur në atë dhe për nga ana tjetër ke edhe probleme të reja të cilat ndodhin vogëlsira, të cilat të gjitha duhet të merresh vetë. Por për shkak të për nga ana mësimdhënies nuk është se ka ndryshime shumë të mëdha. Është thjesht një mënyrë mësimdhënie ndryshme, por si student nuk është shumë e vështirë për të ambientuar. Jeta në Pragë është goxha aktive, çdo javë thuajse çdo ditë do diçka e re. Ke diçka të re për të parë, diçka të ri për të takuar. Nga njëra anë Praga sill së bashku persona nga kultura kaq të ndryshme dhe kjo më pëlqen goxha mundësia për të bashkuar shumë kultura dhe eksperienca. Si ja kalova në rezidencë studentore, unë aty qëndrova për një semestër të plotë. Pata mundësin për të takuar shumë miq të rinj, shumë persona, dhe fakti që të gjithë jeni student ka një lloj vëllazërie në po këtë rezidencë studentore. Disa pengesa janë për shembull, është ajo jetesa me parti çdo natë për natë, që në fillim është goxha që por mbas takohet të mërzitet. Edhe për këtë shkak unë vendosa mbas semestrit të parë të shkoj në një apartament privat, por do t'ja rekomendoja kujdo të fillojë nga rezidenca studentore. Ardhmja nuk dihet asnjëherë, por ideale për mua do të ishte që të filloja punë diku po pikërisht në këtë qytet. Nga njëra anë isha pak më independent nga kuleta e prindërve, por dhe nga ana tjetër të fitoja eksperiencë për të ardhmen që të mund të vendos drejtimin për ku të jetë masterin.